mirëvrasjeve. Madje çuditërisht vjet shtulur numri vrasje vërtet, jemi tek 43 vrasje. Shkarkun drejtorin e përgjithshëm të policisë për mungesë rezultatash, ndërkohë që vrasjet e kemi më pak pjesë më të madhe vitit ka qenë ai ish drejtori në punë atje, po jo për të mbrojtur Lëvizjanën. Ndërkohë krahasohemi me 2013-ën. Kjo qeveri s'merr parasysh disa dhëna që janë elementare. Kanik flitet 500 deri në 700 mijë shqiptar. Në 10 vite, në një dekadë ndryshon mentaliteti, ka zhvillime kulturore, ekonomike, sociale, ne krahasohemi akoma me 2013-ën. Nga ana tjetër, për të thënë tek pyetja juaj, edhe un bashkohem shumë me zotin Andi Bushati, sepse zoti Bushati për shembull ka pasur edhe një eksperiencë personale me SPAK-un. U thirr atje për patronazistët, e mori SPAK-u, e ka vërdisë si dosje, shpalli mos kompetencën, ja kalojmë prokurorisë Tiranës edhe s'dim fare çka ka ndodhur me atë histori. Nga ana tjetër ka një sindrom tjetër që vëre tek prokuroria e posaçme, ku të gjithë më sa duket kemi shpresat. Vin atje, bëjnë kallëzime dhe i thuhet kallëzuesit, ktheu ti prapa, nuk del kush me i pritur, dërgohet me post, një burokraci që nuk realisht nuk e kuptoj dhe ka padur disa standarde në këtë rast. Ka padur njerëz që kanë raste kur janë pritur personat që kallëzojnë me kallëzimin dorë, raste të tjera thonë shkon post, dërgoje, pra një procedurë e cila më duket shumë e pa kuptim në raport me këtë besimin që po flasim ne, sepse kur të thuhet shko ndish këtë rrugë duke dërguar me post, pra llogaritë se çfarë impakti mund krijojë ajo te kallëzuesi, po jo që kjo mund të uli besueshmërinë dhe kallëzimet që duhet ta pranojmë janë gjithmonë në rritje në rrugën e posaçme.